Sot Këshilli i Drejtues i Aleancës ka marrë vendim të parë për pezullimin e procesit brendshëm i zgjedhjeve, siç e dini ne e kemi filluar këtë proces. Mirë po meqense se do të kemi zgjedhje nacionale, datën nuk e dim, po do të kemi. Atëherë ka qenë imperativ që ne këtë proces ta pezullojmë pas statutit tonë, edhe ta rifillojmë me njëherë pas zgjedhjeve nacionale, një afat sa më të shkurt që të jetë e mundshme. Në anën tjetër, i kemi kriju edhe ekipet për zgjedhjet, cilat janë prap obligimet tona statutare dhe politike, si shtabin zgjedhor dhe miratimin e autorizimeve për listë dhe për gjithçka që e pret Aleancën në këto zgjedhje. Ne mendojmë se këto zgjedhje munden me qenë edhe shans e madhe për Kosovën, për një kthjellësi tepër të nevojshme të gjithë ne, të partitë politike, të qytetarë, të shoqëria civile,